E kom lidh atje poshtë te lopt, edhe s'ka as buk me hangër, as uj, le të rriq aty me erë të lopve. Tani le t'i shkon menja, le të shkon mas tjerave, i kallzoj une. Qysh more te lopa, a je moj ti mirë me men? Ky është uji zemzemi, me shku mas tjerave. Me shku mas tjerave? Po. Herën e parë kur e pata pa fllanzën, thash nër me veti, kejt sytë si t'lopës tem i paska. Po a qede, të kanë pëlqy sytë, se t'u kanë duk sikur janë të fllanzës? A si hejde, Edhe sytë të ka pas shok. E, me lopën je tu folë ti, a? Jo be ba, po m'u doke zani lope sikur i fllanzës. E qashtu ja nisu muhabet. Nime, motra, qysh i ka punët? Kqyr çka po e thom? Mos më shtini se e kthej bishtin e sakicës, a din ti, atje te dera. E masanej, pritne se shka ju që. Qishtu di me ju thonë, ge, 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 ge. Po ke... Me kon po fol. Hajde, hajde motër pak, bajna muhabet këto. Hajde, hajde, hajde nga të mund. E be motrën e nanës, ha. Ti për me dalë pi kësaj dere kurrën e kurrës. Po qysh be, grumës me dalë. A ta kojti me shku aty te xhamia me pi ujë. Hajt pasha Allahun mos më bën nervoz se... Ku, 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 a mor vesh a? Që ki pi pjathi ujë, tha. E se s'ti to, po. Vllaz! O, sy!